Pasioni e madh për pikturën ndër vite, edhe pse e vogël në mosh, ka bërë që sot ajo të qelë edhe një ekspozit me punët e saj. Bëhet fjalë për Adelaida Carën, nxënëse e shkollës nëndvjeçare Demokracia në Durrës. Pas një pune intensive më në fund, 15-vjeçarja e talentuar, arriti të rëndis një sër punimesh në pikturë. Kjo ekspozit vjen enkas edhe për voglushët të cilët dje festuan ditën e tyre të shënuar. Janë më shumë se 15 punime mjaft të arrira të realizuara nga Adelaida Cara, nga të cilat 10 prej tyre me mjaft modesti, voglusha shprehet se janë punime në Telajo. Po këtë ekspozit e kam bërë jo pa qëllim para festës së bukur të një qershorit, le të kushtojmë gjithë fëmijëve. Të gjithë fëmijët janë barabartë, të gjithë fëmijët le ta gëzojnë jetën ashtu sikur të vi, le ta gëzojnë jetën sikur të qenë një pikturë e bukur. Kam 15 punime në karton, dhe kam 10 punime në Telajo. Nëse bashkëmoshatarët e Adelaidës kohën e tyre të lirë e kalojnë në rrjetet sociale, kjo gjë nuk ndodh për të, pasi kjo e fundit gjendet më së shumti duke punuar dhe menduar për pikturën e radhës. Në punimet e saj spikant peisazhi, ngjyrat e përdorura janë të larmishme, nga ato të zbehtat deri tek ato më të fortat. I pranishëm në çeljen e kësaj ekspozite, drejtori i shkollës nëndvjeçare Demokracia u shpreh se kjo është një arritje jo vetëm për artisten e re, por edhe për gjithë shkollën. Është hera e parë që hapet një ekspozitë vitjake në pikturë nga një nxënës e shkollës Demokracia. Dhe me lidhet e ka autorja. Për të përkrahur punën e saj të palodhur, Adelaiden, e cila ka ditur t'ia dalë mjaft mirë edhe pse ka hasur mjaft vështirësi, ishin edhe shokët e klasës, të cilët e përgëzuan atë për talentin dhe dashurinë e madhe që ka për pikturën.